Libri i numrave. Kapitulli 35. Zoti foli akoma Mojsiut në fushën e Moabit, pranë Jordanit, në bregun përballë Jerikos, dhe i tha: Urdhëro bijtë e Izraelit që nga trashëgimia që do të zotrojnë, t'u japin levitëve disa qytete për të banuar. Do t'u jepni gjithashtu kullota rreth qyteteve, dhe ata do të kenë qytete për të banuar, ndërsa kullotat do t'u shërbejnë për baktinë e tyre dhe për të gjitha kafshët e tyre. Kullotat e qyteteve që do t'u jepni levitëve do të shtrihen nga muret e qyteteve e tutje, 1000 kubit rreth e qark. Do të masni pra jashtë qytetit 2000 kubit nga ana e lindjes, 2000 kubit nga ana jugut, 2000 kubit nga ana perëndimore dhe 2000 kubit nga ana veriore. Qyteti do të ndodhet në mes. Këto janë tokat për kullot rreth qyteteve që do të përkasin levitëve. Ndër qytetet që do të jepni levitëve, do të caktoni qytete strehimi, në të cilat mund të gjej strehim ai që ka vrarë dikë. Dhe këtyre qyteteve do të shtoni 42 qytete të tjera. Gjithse, qytetet që do të jepni levitëve do të jenë pra 48 bashkë me tokat për kullot. Qytetet që do të jepni levitëve do të rrjedhin nga pronësia e bijve të Izraelit. Nga fiset më të mëdha do të merrni më shumë. Nga fiset më të vogla do të merrni më pak. Çdo fis do të jap levitëve ndonjë nga qytetet e tij, në përpjestim me trashëgimin që do t'i takoj. Pastaj Zoti i foli Mojsiut duke i thënë: Folu bijve të Izraelit dhe u thuaj atyre: Kur të kaloni Jordanin për të hyrë në vendin e Kanaanit, do të caktoni disa qytete që do të jenë për ju qytete strehimi, ku mund të ikë vrasësi që ka vrarë dikë pa dashje. Këto qytete do t'ju shërbejnë si vende strehimi kundër hakmarrësve, që vrasësi të mos vritet para se të ketë dalë në gjyq përpara asambles. Nga qytetet që do t'i jepni, 6 do të jenë pra qytete strehimi. Do t'i jepni 3 qytete në pjesën në lindje të Jordanit dhe 3 qytete në vendin e Kanaanit. Këto do t'jenë qytete strehimi. Këto 6 qytete do të shërbejnë si vende strehimi për bijtë e Izraelit, për të huajnë dhe për atë që banon midis jush, me qëllim që ai që ka vrarë dikë pa dashje të mund të strehohet. Por në rast se dikush godet një tjetër me një vegël hekuri dhe ky vdes, ai person është vrasës dhe si i tillë do të vritet. Dhe në rast se godet me një gur që kishte në dorë që mund të shkaktoi vdekjen dhe i goditur i vdes, ai person është vrasës. Vrasësi do të vritet. Ose në rast se godet me një vegël druri që kishte në dorë dhe që mund të shkaktoi vdekjen dhe i goditur i vdes, ky person është vrasës. Vrasësi do të vritet. Do të jetë vet hakmarrësi i gjakut ai që do ta vras vrasësin, kur do ta takoj, do ta vras. Në rast se dikush jep një të shtyrë një personi tjetër sepse e urren apo e qëllon me diçka me dashje dhe ai vdes, ose e godet për armiqësi me dorën e vet dhe ai vdes, ai që ka goditur do të vritet. Ai është vrasës. Hakmarrësi i gjakut do ta vras vrasësin kur do ta takoj. Por në rast se në një moment i jep një të shtyrë pa armiqësi ose qëllon me diçka por pa dashje, ose pa e parë, shkakton që t'i bjerë mbi trup një gur që mund të shkaktoj vdekjen dhe ai vdes, pa që ai armiku i tij ose që kërkon të keqen e ti, atëherë asambleja do të gjykoj midis atij që ka goditur dhe hakmarrësit të gjakut në bazë të këtyre rregullave. Asambleja do ta liroj vrasësin nga dora e hakmarrësit të gjakut dhe do ta lejoj të shkojë në qytetin e strehimit ku kishte ikur, dhe ai do të banoj atje derisa të vdes kryeprifti, që është vajosur me vaj të shenjtëruar. Por në rast se vrasësin çfarëdo kohë del jashtë kufive të qytetit të strehimit ku kishte ikur, dhe hakmarrësi i gjakut e gjen vrasësin jashtë kufive të qytetit të strehimit dhe e vret, hakmarrësi i gjakut
nuk do t'jetë fajtor për gjakun e derdhur, sepse vrasësi duhet të kishte mbetur në qytetin e tij të strehimit derisa të vdiste kryeprifti. Mbas vdekjes së kryepriftit, vrasësi mund të kthehet në tokën që është pronë e tij. Këto le t'ju shërbejnë si rregulla të së drejtës për të gjithë brezat tuaj, kudo që të banoni. Nëse dikush vret një person, vrasësi do të vritet në bazë të deponimit të dëshmitarve, por nuk do të dënohet askush në bazë të deponimit të një dëshmitari të vetëm. Nuk do të pranoni asnjë çmim për shpengimin e jetës së një vrasësi që është dënuar me vdekje, sepse ai duhet të vritet. Nuk do të pranoni asnjë çmim për shpengimin e një vrasësi që ka ikur në qytetin e tij të strehimit me qëllim që të kthehet në të banojë në tokën e tij para vdekjes së kryepriftit. Nuk do të ndotni vendin ku jetoni, sepse gjaku ndot vendin. Nuk mund të bëhet asnjë shlyerje për vendin, për gjakun që është derdhur në të, vetëm se me anë të gjakut të atij që e ka derdhur. Nuk do të ndotni pra vendin ku banoni dhe në mes të cilit banoj dhe unë, sepse unë jam Zoti që banon midis bijve të Izraelit. Kapitulli 36. Kryefamiljarët e bijve të Galadit, birit të Malkielit, bir i Manasit, të familjeve të bijve të Jozefit, u ngritën në këmbë dhe i dolën përpara Mojsiut dhe prizve, kryefamiljarëve të bijve të Izraelit, dhe than: Zoti ka urdhëruar zotrin tim të jap në trashëgimi me short vendin e bijve të Izraelit. Zotria ime ka marrë gjithashtu urdhrin e Zotit të japë trashgimin e vllajt ton Celofehat, bijave të ti. Në qofë sa to martohen me një nga bijt e fisëve të tjera të Izraelit, trashgimia e tyre do të hiqet nga trashgimia e tërve tan, dhe do të shtohet trashgimi së fisit në të cilin do të hynë, kështu do të hiqet nga trashgimia që në ra në short. Kur të vi jubileu i bijve të Izraelit, trashgimia e tyre do të shtohet trashgimi së fisit të cilit i përkasin tani. Kështu, trashëgimia e tyre do të hiqet nga trashëgimia e fisit të etërve tan. Atëherë Mojsiu urdhëroi bijt e Izraelit, sipas porosisë që kishte nga Zoti, duke thënë: Fis i bijve të Jozefit e ka mirë. Kjo është ajo që Zoti urdhëron lidhur me bijat e Celofehadit. Ato mund të martohen me cilin do që u duket i përshtatshëm, mjafton që të martohen në një familje që bën pjesë në fiset e etërve të tyre. Kështu trashëgimia e bijve të Izraelit nuk do të kalojë nga një fis në tjetrin, sepse çdo bir i Izraelit do të mbetet i lidhur me trashëgimin e fisit të etrëve të tij. Dhe çdo vajzë që zotron një trashëgimi në një nga fiset e bijve të Izraelit do të martohet me një burr që i përket një familje të fisit të atit të saj. Kështu çdo bir i Izraelit do të ruaj trashëgimin e etrëve të tij. Në këtë mënyrë asnjë trashëgimi nuk do të kaloj nga një fis në tjetrin, por se cili fis i bijve të Izraelit do të mbetet i lidhur me trashëgimin e ti. Bijat e Celofehadit vepruan ashtu si e kishte urdhëruar Zoti Mojsiu. Mahlah, Thirsa, Hoglah, Milkah dhe Noah, bijat e Celofehadit, u martuan me bijt e ungjërve të tyre. U martuan në familjet e bijve të Manasit, birit të Jozefit, dhe trashëgimia e tyre mbeti në fisin e familjes së tyre. Këto janë urdhërimet dhe dekretet që Zoti u dha bijve të Izraelit me anë të Mojsiut në fushat e Moabit, pranë Jordanit, në bregun përballë Jerikos. Dëgjuat, Libri i Numrave.